Partia Demokratike po shqyrton të gjitha rastet, bëhet fjalë për 10 individ me rekorde kriminale të garuar nga Edi Rama, të kandiduar nga Edi Rama, sigurisht nuk janë as kryebashkiak as këshilltar, janë pjesë e një procesi antikushtetues. Por për të qëndruar tek Jorgo Kajmaku, dua të dënoj heshtjen e Edi Ramës. Ka 24 orë që Partia Demokratike ka publikuar dokumentat zyrtare që provojnë se Jorgo Kajmaku është në shkelje të ligjit të dekriminalizimit dhe duhet sot të ishte marrë i pandehur nga prokuroria. Dua po kështu të dënoj heshtjen e prokurorisë, e cila si një shtojtës e pushtetit Edi Ramës, sa herë që i duhet Edi Ramës për propagandë, bën lëvizje propagandistike, por dhe ajo ka 24 orë që hesht. Pse hesht prokuroria, pse hesht Arta Marku dhe veglat e saj? Rekordet zyrtare që provojnë që Jorgo Kajmaku është një person me llogaritë hapura me drejtsinë greke janë publikuar. Do e bën atë automatikisht përgjegjës para drejtësisë shqiptare, para ligjit shqiptar, e në veçanti para ligjit për dekriminalizimin dhe kodit penal. Ka 24 orë që heshtin. Heshtja Edi Ramës dhe heshtja e prokurorisë tregojnë fare qartë se Jorgo Kajmaku u kandidua me dijenin dhe bekimin Edi Ramës, edhe kur ky i fundit kishte të njëjtat fakte dhe dinte të njëjtat të vërteta që sot i di çdo shqiptar, që ai ishte një person i cili sipas ligjit të dekriminalizimit nuk mund të kandidohej. Jo vetëm kaq, por ishte një person i cili duhet dhe ka llogaritë hapura tashmë jo vetëm me drejtsinë greke, por edhe me drejtsinë shqiptare. Tregon po kështu krizën e thellë në cilën ndodhet prokuroria shqiptare dhe paralizën e sistemit të drejtësisë, ku të pambrojturit, të varfrit, të pamundurit goditen ditë për ditë në mënyrë të paligjshme, ndërsa ata që janë në shkelje të ligjit, siç është Jorgo Kajmaku apo Valdrim Pietri, i cili po kështu nuk kemi asnjë dhënë që prokuroria të ketë nisur procedurat për ta marrë të pandehur për shkeljen e ligjit dekriminalizimit, këta mbrohen sepse i mbron Edi Rama. Është e qartë pra për çdo shqiptar se krimi i organizuar me mbështetje politike, i cili është një problem i madh për ekonominë e vendit tonë, sepse janë këta njerëz që së bashku me oligarkët vjedhin paratë të shqiptarëve me koncesione, me tendera, me PPP-ra, pseudo PPP-ra, që vjedhin pasuritë e shqiptarëve nga nafta tek bregdeti, tek mineralet, që shkatrojnë biznesin dhe shkatrojnë vendet e punës. Këta njerëz janë aty sepse mbrohen dhe promovohen nga Edi Rama. Zoti Basha, mund të thoni diçka për takimin me delegacionin gjermane? Pikrisht këtu dua të vi, pra kjo është një provë më shumë, a thua se duhen më shumë prova, se mali provave tashmë është bërë më i lartë se mali dajtit, që zgjidhja e kësaj krize kalon përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, ku qytetarët shqiptarë të kenë mundësi ta thonë fjalën e tyre me një votë të lirë dhe të pandikuar nga krimi organizuar, çka do të thotë një qeveri tranzitore pa Edi Ramën dhe zgjedhje të parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhje kushtetuese lokale. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar është në komunikim të vazhdueshëm me faktorin ndërkombëtar. Pjesë e këtij komunikimi ishte edhe takimi i sotëm me nënkryetaren e grupit parlamentar të CDU-s, CSU-s në Parlamentin Gjerman, zonjën Leikert, komunikim i cili vazhdon intensivisht në mënyrë pothuajse të përditshme dhe do të vazhdoj edhe në ditët dhe javët në vijim. Një gjë është e sigurt, Opozita e Bashkuar dhe Partia Demokratike janë të vendosura me qëllimin që i kanë vënë vetes prej ditës së parë. Ky qëllim është të shërbejnë interesit qytetarëve dhe jo zgjidhjeve artificiale për hir të karrikeve tona apo pushtetit ton. Zgjidhja e kësaj krize duhet vi përmes atyre mekanizmave dhe atyre garancive që do të pengojnë çdo qeveri të ardhshme të bjerë në të njëjtin batak. Ky është misioni im, ky është misioni i Partisë Demokratike, ky është misioni i Opozitës së Bashkuar. Zoti Basha, të hënë në një seancë e re sesioni i ri parlamentare, do të nisim bashkë me të dhe protestat kombëtare të opozitës, çfarë aksioni do të sjellë shtatori? Opozita ka vazhduar gjatë gjithë verës aksionin e saj, duke përfshirë protestat,
do të vazhdoj të bëjt një të njëgjë. Por, së bashku me qytetarët shqiptar, opozita, përveç protestave që do t'jen edhe më të mëdha, edhe më të fuqishme, në një situatë që është edhe më e vështirë, edhe më e pakapërditshme për njerëzit, siç është kjo sot me ekonominë, në gjendje krize totale, me buxhetin e vjedhur e të grabitur, me taksat e të rritura edhe më shumë, që parashikojnë dhe parathon protesta edhe më të fuqishme, paralelisht me këto do të fokusohemi edhe më shumë në zgjidhjet që do t'ju ofrojmë shqiptarëve, zgjidhjet të cilat do të jenë si në rrafshin e përditshmërisë tyre, ku po punojmë intensivisht në kuadër të programit ton për marrëveshje me të gjitha grupet e interesit, duke vijuar në shtator me biznesin e vogël dhe me fermerët dhe më vonë dhe me grupet e tjera të interesit. Dhe nga ana tjetër, platformën për Shqipërinë si Europa, që do të thotë që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar kanë gati dhe janë gati që bashkë me shumicën dërmuese të qytetarëve shqiptarë, duke përfshirë dhe socialistët e ndershëm, të dëshmojnë kapacitetet dhe vendosmërinë tonë për t'i dhënë fund problemeve të cilat kanë bllokuar perspektivën europiane të Shqipërisë, në veçanti luftën kundër krimit të organizuar, dekriminalizimin e plot të politikës dhe dhënien fund të pandëshkueshmërisë së politikanëve të lidhur me krimin, si që është rasti i dosjeve 184 dhe 339, për cilat më kotë ata që duhet dhe do të dalin para drejtësisë, shpresojnë se do t'i varrosin me vapën e gushtit. Ndërko, Gjermanës do të luajnë rolin e negociatorit, apo do t'jep një faktor tjetër ndërkombëtar që mund të luajë në kryesën e tyre? Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar janë në bashkëpunim dhe koordinim të përditshëm me gjithë faktorin ndërkombëtar. Dhe ne vlerësojmë shumë rolin e tyre, vëmendjen e tyre në këtë rast, pa diskutim që vlerësojmë edhe rolin dhe interesin dhe ndihmën që Gjermania dhe Bundestagu Gjerman, CDU, CSU, si pjesë e Bundestagu Gjerman, po japin për të mundësuar që Shqipëria të mos mbetet prapa, të mos mbetet pengi krimit dhe i korrupsionit, por të ecë drejt integrimit në Bashkimin Evropian, të ecë drejt hapjes negociatave. Pa diskutim që vendi mund të shkojë dhe do të shkojë drejt Bashkimit Evropian, duke u sjellë si një vend evropian, duke u sjellë si një shoqëri evropiane, duke u sjellë si një politikë evropiane. Dhe pengesa kryesore për këtë sot është kapja e politikës, institucioneve dhe ekonomisë nga një grup i strukturuar kriminal që tashmë çdo kush e ka identifikuar si organizata e rilindjes me krye Edi Rama. Do të bashkë më pak njërë përmendet që mund të zhvillohet kërkoni qeveri transitore, zgjidhjet parakoshme dhe zgjidhjet kushtetuese lokale në të njëjtën ditë. Çfarë ndonë 13 tetor? 13 tetori është data kushtetuese për zgjedhjet vendore e dekretuar nga Presidenti i Republikës. 13 tetori është një tjetër tregues i kapjes së të gjitha institucioneve nga Edi Rama dhe i paligjshmërisë në cilën është zhytur i ashtuquajturi Komision Qendror i Zgjedhjeve dhe institucionet e tjera, të cilat e kishin për detyrë kushtetuese të përgatisnin procesin zgjedhor vendor me 13 tetor. Siç e keni parë, ata jo thjesht kanë dështuar, por në bindje të udhërave politik kanë shkelur kushtetutën dhe ligjin për të dhënë një tjetër provë se me Edi Ramën nuk mund të ketë asnjë lloj procesi, as zgjedhor, as votimi, as kur kandidon vetëm, voton vetëm dhe numëron vetëm. Zoti Brasha, po se i përket Shkodrës, në rast se QQZ do të bëj zgjedhjet e pjesme në bazë të kodit zgjedhor, çfarë do të bëj Partia Demokratike në Prishtinë? Kushtetuta është e qartë, QQZ-ja mund të bëj zgjedhje edhe në Vietnam, kështu siç kanë shkuar punët, por QQZ-ja nuk ka asnjë tagër të organizojë një proces kur i teket dhe si i teket, por duhet të ndjekë dhe të zbatojë kushtetutën dhe dekretin e presidentit.